Kosovar rëpqim, o Kosovar pidh motre, O Kosovar ta qi motren. O Kosovar pidh motre, ça bone. Milicia, milicia, qifsha motre, milicia, qift milicia rëp. Ka ka ka, ki ki ki. Mos e shkruaj Kosovën. Qifsha rëp, Kosovar rëpqim. O pidh motre, Kosovar pidh motre. Hajde na lija, kur? Gruan tënde s'po e shih. Hajde në Kosovë ta qifsha motrën. Milicia, milicia, qift milicia motrën. Milicia, ju thot Miraj, ka ka ka, ki ki ki, ka ka ka, ki ki ki, ju qifsha O kozak pralla. Po ju qifsha më të fortin e O fisit. kozak pralla. O kozak Ka ka ka, ki ki ki, milicia. Denisa, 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 Mi më thuj Denisa, të qift Denisa, ti Denisa. ti po, ti po. Kakari po shoh. Qifsha Kakari po shoh. rëpë që kam të Je boss o kozak. Po, ti po, ti po. Amale, amale dhe Lëmë, lëmë dhe nisën ta shinjara, ta qi dhe nisën. Qifsha edhe varrezat. Ta qifsha dhe nisën një bel. O qifsha motrën. Ta qi dhe nisën. Ta qi ja Denis. Far pillit të Denisa motrën. Lele. O pidha motra, ju që po më këtë fjalë. O qifsha fisin, jo, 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 ju qifsha ga. Ju qifsha motrën. Që janë këta pidha Zhina motrën? vet. O kozak, ta që Po, ju përsojnë, ta qifsha- qifin. Kozeta. Ta që përsojnë. Kozeta. Ta që përsojnë, kozak. Kuj qërë?